Usted está ética con el gusto col de Mansocol. Po Aida, në fakt shpërndarja e drograve me dozat të vogla është kthyer në një problematik dhe në një sfidë për sa i përket drejtorisë vendore të policisë së Tiranës, ndërsa një numër i konsiderueshëm i zonave në kryeqytet vijojnë të jenë, nëse mund ta themi, pika të nxehta të shpërndarjes së këtyre dozave. Ka lloje të ndryshme të drograve patjetër që shpërndahen, por duket se janë disa pika kyçe në të cilat është mësuar edhe vetë policia që është pikërisht përdorja dhe angazhimi i personave të ndryshëm për të bërë të mundur shpërndarjen dhe shitjen e këtyre drograve. Duket se janë pak më larg qendrës së Tiranës disa zona dhe më konkretisht është zona e Laprakës, e cila duket se ka një numër të konsiderueshëm të personave të cilët janë dyshuar, janë vënë në pranga dhe që janë sekuestruar edhe jo pak sasi, pavarësisht se me sasi të vogla. Një zonë tjetër e cila është tipike, do të thënë edhe ish zona e parkut të autobusave këtu në kryeqytet. E kam fjalën pikërisht në afërsi të pallatit me shiqeta, diku aty afër, dhe duket se është edhe kjo një zonë jo pak problematike. Patjetër mund përmendim Saukun, Don Boskon, ish stacionin e trenit, zonën e kombinatit, Astirin, qytetin e studentit, zonën e Alidemit dhe jo pak e rëndësishmja pavarësisht se e fundit, edhe zona e liçenit artificial. Këto janë pra pikërisht ato zonat kryesore ku janë konstatuar përgjatë vitit 2020 rastet më të shpeshta ku janë shpërndar edhe dozat. Pa tjetër ka edhe mënyra të për të sofistikuara në të cilat përdoren dhe se si bëhet kjo shqitje, por kryesisht tashmë edhe përgjatë muajve të fundit janë vënë edhe disa mënyra të veçanta që të paktën më herët nuk kishin rënë në sy. Pa tjetër që edhe ajo çfarë do të përmendja unë është pikërisht kalimi i këtyre sasive të vogla përmes motorëve të shpërndarjes së cateringut, apo të, nëse mund ta themi në mënyrë më të thjeshtë, të porosive të ushqimit si restorante të ndryshme. Por gjithsesi duket se kjo është arritur të evidentohet. Shërbimi që bëhet taksi ose shërbimi me motorat, për këto e ke fjalën? Po, shërbimi delivery me taksi dhe me motorat të ushqimeve, duket se është pikasur në disa raste përgjatë këtij viti, por duket se policia tashmë e ka mësuar një praktik të tillë dhe ka patur disa kontrole edhe të shtuara përgjatë muajve të fundit, të cilat kanë rezultuar të suksesshme në kapjen e një numri të konsiderueshëm të këtyre motoristëve të cilët shpërndajnë përmes kësaj forme. Por ajo çfarë bie në tjetër në sy, Aida, është se në pikat që unë përmenda pak më sipër, edhe në orët e vona sidomos, në orën policore janë përdorur jo pak dhe vetëm të kalosh në këto zona, sidomos në rastin e ish parkut të autobuzeve, aroma e edhe përdorimit të këtyre lëndëve ndihet që në ajër, çfarë praktikisht është pikërisht zonë që jo vetëm që e ka shitjen e këtyre dozave të vogla, por njëkohësisht edhe të përdorimit të saj. Faleminderit, Sokol. Ndërkohë në këtë moment e ka një aktivitet të kryetari i bashkisë Serion Velie, është në një prej qendrave sociale, është tek Gonxhe Bojaxhini, do ta ndjekim.